të merja edhe një opinion nga Pano, sa i takon këtyre rezultateve, pra besueshmëria më e lartë e qytetarëve shqiptar është tek ndërkombëtarët, dhe saktësisht vendin e parë, të paktën nga intervistat që barometri ka kryer gjatë këtyre muajve, rezulton ambasada amerikane me përqindjen më të lartë të besueshmërisë. Shiko, është një paradoks dhe një anomali. Kemi një paradoks dhe një anomali në këtë situatë. Para njëherë është anomalia është fakti që shqiptarët, edhe pas 30 vjetësh demokraci, nëse do të mund ta quajmë demokraci, nuk kanë arritur të ndërtojnë akoma institucionet besueshme, nuk kanë arritur të ndërtojnë institucione nga pikpamja administrative dhe politike, të cilat të inspirojnë besim tek ata, të cilat ata i votojnë, i paguajnë, i kultivojnë, i rrisin, çdo gjë që kemi ndërtuar deri më sot, pa pritur na rezulton që ne nuk besojmë tek ato që kemi ndërtuar vetë, nuk besojmë tek ato që janë, që kanë në përbërje të tyre njerëz të ngjashëm me ne, siç janë shqiptarë të ngjashëm si puna jonë, nuk kanë besim tek ato që ne kemi paguar për kohë me vite, kemi investuar qoftë kapital financiar, por qoftë edhe know-how, kemi investuar edhe në votën, kemi deleguar pushtetin, e përsëri pas gjithë këtyre gjërave që kemi bërë për 30 vjet, ne akoma kemi institucione të cilat nuk i besojmë. Edhe kam fjalën institucione shumë e përgjithshme në këtë pikë, pra unë do të doja të përmblidhja institucionet administrative si qeveria, parlamenti, gjykatat e tjerë tjerë, por edhe institucione politike dhe sociale, siç mund të jenë, nuk e di, partitë politike, shoqatat, shoqëria civile e tjerë tjerë. Kjo është një anomali shumë e madhe.